Infrastruktura në rrugën Plumi në Laçën Dobraç-Tëri në Shkodër lë për të dëshiruar, kalimi në këtë aks bëhet i vështirë si për këmbësorët ashtu edhe për automjetet. Me rritjen e temperaturave, problem mbetet edhe prania pluhurit në rrugë për shkak të thatësisë së madhe. Banorët tregojnë se prej më shumë se 15 vitesh ky segment është i pari konstruktuar. Kjo tash një 15 vjet që ka rënë, 17 vjet po bëjmë na që ka rënë ato. Pe vajushit, mërë si smohë. Gjdo vjet, unë e kombo problem këtë punë e rrugës. Ta shë këtë jem ka e mojë vetë, vetë jem ka e mojë vetë, tonë këtë rrugë, petë e i tu, vetë e kombojtë. U se më paku kush po. Ta shë 10 vjet që kom rajtë, tonë kjo është e pashtrume. U ju këna lutë, balë, ju së për nashtroni. Banorët tregojnë se gjatë stinës së dimrit, kalimi bëhet edhe më i vështirë. Gropa të mëlla të krijuara në rrugë mbushen plot me ujë nga rreshjet e shiut, duke bërë thuajse të pakalueshme. Kur bjeshin së skarote që kje shë, kur makinë më gëtë qartë në tërë, nuk kalon iqë. Dhe kur bjeshin të i bjeshe vetin, asë jo. Morë me hënkuj, mos me liu asfalt atje, asfalt këtu. Dhe në mërësër këtë rrugë, në qovë se nështojnë, mirë bani. Kuj bjeshi të tonë këtë vend bat ujë, ka me kaluat së kena. Shumë e shtirë, kur një rrugë i këni jena, të në rrugë të në shtrumë, veç një kjo nuk është të shtrumë. Edhe krahje janë jena është të shtrumë, veç një kjo nuk është të shtrumë. Në këtë lagje në Dobraç-Tëri, banojnë rrëth 2000 banor, kërkesat të tyre për të rekonstruktuar këtë segment kanë qënë të shumta edhe më përpara, por dheri më tani kanë marrë veç premtime dhe asgjë më shumë.